40 hadithe nga Imam Sejadi, paqja qof mbi të. Për sosmëria myslimane, Imam Sejadi, paqja qof mbi të, ka thënë: çdo kush që ka këto 4 cilësi, besimi i ti është i plot, gjunahet e ti do të falen dhe në kohën kur të takoj Allahun, a i do të jeti kënashur për i ti. Këto 4 cilësi janë: e para, vetë përmbajtja dhe devot shmëria, për hirë të Allahut, në mënyrë që të shërbej njerëzve pa pritur gjë prej tyre. E dyta, i vërtet në raport me njerëzit në të gjitha rastet. E treta, të pasurit ndrojtje dhe dëlirësi në raportet me të gjithë të këqia dhe të gjitha shëmtit, qofshin para Allahut apo para njerëzve. E katërta, të pasurit moral të mirë me familjarët e tij.